Besimtarët musliman vazhdojnë muajin e shenjtë Ramazanit dhe data 5 e kësaj të premte shënon një natë të shenjtë. Nata e Kadrit konsiderohet si nata më e shenjtë e vitit për besimtarët musliman dhe sipas besimit islam, argjërimi në këtë datë konsiderohet i vlefshëm sa 1000 muaj. Imami i xhamisë së madhe të Durrësit, Ervin Qulafku, shprehet se argjërimi dhe lutjet ndaj Zotit në këtë ditë përcaktojnë fatin dhe jetën e njerëzit gjatë një viti. Sonte në mbrëmje është nata 27 e muajit Ramazan, nata e cila është nata e madhe e Kadrit. Kadr do të thotë e madhërishme, por do të thotë dhe e përcaktimit, se realisht në këtë natë përcaktohen fatet e gjithë krijesave nga i madhi Zot për vitin i cili vjen më pas. Është natë në cilën ka zbritur Kurani apo ka filluar zbritja e Kuranit, është natë e cila shoqërohet me zbritjen e engjëve dhe melekëve të Zotit, së bashku me krye engjëllin Xhibrilin alayhi salam. Ndahen të mirat e kësaj jete, ndahen rrisqet, sikurse thuhet në gjuhën fetare. Është natë e paqshme, sikurse e thot Zoti në Kurani fisnik, se pikërisht ka zbritur një kapitull i veçantë i cili e përshkruan mirësinë e kësaj nate. Selamun hiya hatta matla'il fajr, thot Zoti në Kur'an, ajo është paqe derisa të agojë dita e re. Shenjtërimi i kësaj dite bën që të argjërojnë sot shumë persona, madje dhe që i përkasin besimeve të tjera fetare. Për një fakt i cili është ndoshta unik për të gjithë besimtarët në mbar botën, është që në këtë natë besimtarët musliman shoqërohen me agjërim, apo ditën e nesërme pra, shoqërohen me agjërim edhe nga të cilët nuk i përkasin besimit islam. Është një lloj tradite e cila është trashëguar brez pas brezi, të gjithë njerëzit që e ndjejnë veten që duhet të jenë më afër Zotit pavarësisht besimit që i përkasin, ato e ndjejnë që duhet të agjërojnë këtë ditë dhe agjërojnë në shoqëri me agjërim. Imami thotë se është për të vlerësuar që kohët e fundit është rritur interesi i të rinjve për të agjëruar. Kemi shumë të rinj faktikisht, po të hynin brenda në ambientet e xhamisë të shikoni që mosha kryesore e cila prevalon është 17, 18, 20 deri tek 30. Faktikisht kemi disa të rinj që e kanë nisur për herë të parë agjërimin këtë ditë dhe kanë impresione shumë të mëdha. Nata e Kadrit shënon zbritjen e Kuranit në tokë dhe fillimin e shkrimit të librit të shenjtë.